A e dini se ky këngëtar është vëllai i Alban Skënderaj? Alban Skënderaj është një nga këngëtarët më të dashur dhe të suksesshëm shqiptar, por talenti i tij në muzikë në familjen e tij duket se nuk është vetëm i Albanit, por dhe i vëllait e tij Arbrit, për të cilin fare nuk dim se është vëllai i tij. Vetë Albani e ka prezantuar më parë duke thënë se ai nuk është i vetmi person i talentuar në familjen e tij, por vëllai i tij Arbri ka një zë të mrekullueshëm. Ky është Arbër Skënderaj, vëllai, mjeton prej shumë vitesh në Itali dhe për pak mbush 42 vjeç. Dhe si unë që në fëmijëri ka patur pasion muzikën dhe pse prej vitesh ka një tjetër profesion. E kemi nisur bashkë dhe nuk ishte as pak më i talentuar se unë. Rrethanat jo të lehta bën që ai të mos vazhdonte, edhe pse unë me familjen me vite ja kemi kërkuar. Më në fund vendosi të realizonte dhe publikonte një këngë vetëm për pasion. Edhe pse për herë të parë edhe pas një eksperiencë ka bërë gjithçka vetë, me forcat e tij, as edhe një suport nga unë, tekstin, këngën, produksionin, madje dhe video modeste e ka realizuar vetë pa më treguar asgjë. Si ai kështu ka gjithmonë, artist, punëtor ndaj gjithçka ka dashur të arrijë vetë. Unë jam shumë krenar për të që gjeti kurajon të provonte veten dhe mbi të gjitha të nxirrte një dedikim të dhimbshëm nga shpirti forcës që ende nuk e gjej tek vetja. Të dua fort vëlla dhe të uroj që muzika të jetë mikja jote për gjithjetën, ka thënë Alban Skënderaj për vëllain e tij.